Një dhuratë unike për Central Cee, Made in Kosova. Hip-hop artisti Central Cee sapo përfundoi një performancë të jashtëzakonshme në Oslo të Norvegjisë. I pritur nga një publik i cili mirëpriti këtë performancë dhe këndua një zëri këngët e tij të muzikës hip-hop, të befasuar e entuziast për artistin në fjalë. Por ajo që Central Cee nuk e dinte, ishte se një befasi unike po e priste pas skenës. E kjo surprizë i erdhi pikërisht nga kompania Zio Rax në Kosovë, që krijon tepi të personalizuar për ata që duan të dallohen. Kësaj here, ata vendosën të bëjnë diçka speciale për një nga emrat më të mëdhej të hip-hopit. Tepiu që i është dhuruar artistit është krijuar me dizajn unik, me vëmendje të madhe në detaje, materiale cilësore, stil i veçantë, një dhuratë që nuk mund ta gjesh askund tjetër. Dhe ja, ky është momenti. Central Cee e mori dhuratën e tij pas performancës dhe duket se i ka pëlqyer. Nga Kosova, me dashni dhe respekt për një artist që po pushton skenat botërore. Me kompani si Zio Rax, plot stil e cilësi e produkt autentik nga Kosova, a shini se sa larg mund të arrijë kreativiteti ynë. E në vazhdim, jo cilin artist mendoni se duhet ta surprizojmë? Tag shokët e shoqet edhe komentoni më poshtë.